Gjykata ka dhënë masën e sigurisë për Tire Alldervishin, sanitaren e cila ushtirë si infermiere në spitalin Shefqet Ndroqi, mori gati 8 milion lek nga vajza e një paciente e cila më pas nuk mori as shërbimin e duhur dhe ndëroi jetë. Glidona Daci është në lidhje të drejtë për drejtë. Glidona, të përshëndes. Masa e sigurisë është arrest me burg, apo jo? E para, çfarë është thënë në seancën e dhënjes së masës së sigurisë, cilat janë akuzat, dhe së dyti, nëse ke DNI, do të ketë hetime dhe ka hetime aktualisht për personat të tjerë, janë marrë në pyetje personat të tjerë brenda stafit spitalor? Atëherë, Juli, Gjykata e Tiranës ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për Tire Alldervishin, sanitaria e cila hiqej si infermiere dhe nëpërmjet mashtrimit arriti që të përvetësonte një shumë prej 8 milion lekësh nga vajza e një paciente e cila u kurua në spitalin Shefqet Ndroqi për rreth 28 ditë, ku fatkeqësisht humbi edhe jetën. Nga ana gjyqtarës, Regina Memlika, e cila pas shpalljes së vendimit bëri dhe disa kërkesa dhe dha një mesazh sensibilizues edhe për opinionin publik. Gjyqtarja Memlika tha se kjo çështje është sensitive dhe i kërkoi prokurorisë së Tiranës që të shtrinte hetime dhe të verifikonte çdo lloj personi të mundshëm me të cilin sanitaria 58 vjeçare kishte pasur kontakte, por gjithashtu i bëri thirrje të gjithë qytetarëve që të denoncojnë secilin rast pranë prokurorisë së Tiranës, në rast se kemi edhe raste të tjera të ngjashme si rasti i 58 vjeçares e cila mori përvetësoi rreth shumën prej 8 milion lekësh nga vajza e një paciente në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi. Nga ana e prokurorisë së Tiranës janë zhtrirë hetimet, janë sekuestruar telefonat celular si të Tire Alldervishin, vishit gjithashtu edhe të vajzës e cila ka bërë edhe kallëzimin. Nga ana e prokurorisë po ashtu janë kërkuar sekuestro e të gjitha kartelave mjekësore dhe materialeve të tjera që mbahen në spital për të parë se si është bërë mjekimi dhe kurimi i 55 vjeçares e cila humbi jetën në spital. Gjithashtu prokuroria e Tiranës pretendon se do të verifikohen të gjithë personat e cilët Alldervishi i përmendte në deklaratat e saj dhe më pas dhe në këtë moment të paktën nuk ka një emër konkret apo një person tjetër në hetim nga ana e stafit spitalor, por prokuroria do të vijoj hetimet dhe është prehur e gatshme se nuk do të toleroj asnjë person i cili del se është i përfshirë në këtë skem mashtrimi. Prokuroria ngret dyshime të forta që kemi të bëjmë me një skem të mirëfillt mashtrimi dhe gjithashtu pretendon se 58 vjeçare nuk mund të ketë vepruar e vetme, duke qenë se nga komunikimet të cilat janë zhvilluar në WhatsApp me kallëzuesën, Tire Alldervishi i jepte asaj edhe një listë me ilaçe. Prokuroria pretendon se nisur edhe nga arsimimi që ajo ka arsim të mesëm, është e pamundur që Tire Alldervishi të lëshojë receta dhe t'i kërkoj vajzës ilaçe. Në fakt, në dosjen e prokurorisë janë zbardhur të gjitha mesazhet që Sinana i kallëzuesja ka shkëmbyer me Tire Alldervishin dhe aty në një moment është e jëma e cila i shkruan se nuk i japin ushqim për të ngrënë dhe nuk i çojnë asgjë nga të cilat vajza i fuste brenda në spital për shkak se përtojnë dhe nuk duan që t'i ndrojnë në pampersat. Në fakt, kjo është një situatë e rëndë, çka dhe nga ana e gjyqtarës Memlika u kërkuan një hetimi detajuar, duke qenë se kemi të bëjmë një çështje shumë sensitive që prek të gjithë opinionin publik. Gjithashtu duhet theksuar, ndërsa nga pala mbrojtëse të paktën u kërkuaj që dhe u kërkuaj një masë sigurie me butë, me arrest me burg me afat 30 ditor, pasi ata pretendojnë se kanë prova të reja të cilat do t'ja vënë në dispozicion gjykatës. Glidona, të falenderoj. Faleminderit edhe për këtë raportim. Kjo pra është situata e hetimeve për skandalin e ndodhur në spitalin Shefqet Ndroqi. Tire Alldervishi do të qëndroj në burg. Është kjo masa e sigurisë e dhënë ditën e sot. Me të shojmë se çfarë do të dalë si konkluzion nga hetimet që po kryen aktualisht për implikimin e mundshëm edhe të personave të tjerë brenda atij spitali.